Komisioni kryesuar nga kryeministri i Malit të Zi Mido Gjukanovic të martën e kaluar qëndroi në një vizitë një ditore zyrtare në Tiranë. Materiali në vazhdim flet për përmbajtjen e kësaj vizite. Qëllimet e përbashkëta të Malit të Zi dhe Shqipërisë janë integrimet evropiane dhe euroatlantike, vlerësuan kryeministrat e dy vendeve Mido Gjukanovic dhe Sali Berisha. Të martën një delegacion i Malit të Zi kryesuar nga kryeministri Mido Gjukanovic qëndroi për vizitë zyrtare një ditore në Shqipëri. Kryeministri shqiptar Sali Berisha në konferencë për gazetar u shpreh se vlerëson lart guximin dhe vizionin e kryeministrit Gjukanovic që arriti ta pavarësoj Malin e Zi dhe kështu kontribuoi në stabilitetin e rajonit. Këtij akti i pasoi edhe një vendim i guximshëm të njihet pavarësia e Kosovës. Është një kënaqësi e veçantë për mua. Ti uroj edhe një herë. Moje velkë zgjidhje ta më shëndom. Mirësardhje për zemrën. Sëtër që të vëdoshtë të që? Kryeministri të Malit Zi, zotit Milo Gjukanovic, Kërën e gore, gospodinë Milo Gjukanovic, në këtë vizit zyrtare në Shqipëri. Në avo e zvanishtë në i poseti Albani. Unë jam takur shumë herë. Ja se vëllo qesto susreta me mikun tim Gjukanovic. Sa mojnë prietin Gjukanovicim. Por këtë takim, ali ovaj susret, më krijon stvarami një kënaqësi të jashtëzakonshme. Posebno zadovoljstvo sepse pres këtu jer ovdje dočekujem kryeministrin Gjukanovic, premiera Gjukanovića, i cili me kurajo koji hrabrošću guximi posicajem dhe vizionin e tij i svojom vizijom bërit pavendur, të pavarur me Malin e Zi. Në konferencë për shtyp gjatë vizitës parë zyrtare Shqipërisë, kryeministri Gjukanovic përsëriti se Mali i Zi është i përkushtuar politikës së paqes dhe stabilitetit të rajonit. Ai edhe me këtë rast përsëriti vendimin që Mali i Zi në fund të vitit të aplikoi për antarësim në Bashkimin Evropian. Me lejoni që para jush të përsëris atë që i kam thënë kryeministrit Berisha gjatë vizitës së sotme. Politika që udhëheqim ne në Malë të Zi dhe Shqipëria nuk është vetëm rrjedhje e përgjegjësisë sonë në drejtim të të ardhmes sonë evropiane, por është shembull i bashkëpunimit të mirë rajonal. Tradita e marrëdhënieve të mira e cila ekziston mes popullit malajez dhe atij shqiptar është merite e stërgjyshëve tonë. Si shta zoti Berisha, sot ka qenë rasti të rezimojmë për mbajtjen e bashkëpunimit tonë. Kuptohet në shumë lehtë jemi pajtuar se çështja kyçe e rajonit është çështje e stabilitetit dhe jemi pajtuar po ashtu me vlerësimin se këtë stabilitet do ta forcojnë nëse do të hapim perspektivën e qartë evropiane të dy vendeve. Duke folur për nevojën e bashkëpunimit ekonomik, kryeministri Gjukanovic theksoi disa mundësi të bashkëpunimit në disa fusha, si objektet të infrastrukturës të cilat lidhin dy vende, pastaj çështjen e energjetikës dhe realizimin e projekteve në ruajtjen e ambientit me theks të veçantë në liçenin e Shkodrës. Ai u ndal në mundësinë e realizimit të projekteve të përbashkëta nga programet e ndryshme që i financon Bashkimi Evropian. Gjukanovic dhe Berisha u pajtuan se pakica shqiptare në Malë të Zi gëzon të gjitha të drejtat dhe privilegjet si pas standardeve evropiane. Edhe çështja e Kosovës ishte teme pashmangshme e bisedës. Në pyetjen se sa është real plani për ndarjen e Kosovës, ata u pajtuan se kjo nuk do të ishte në interes të stabilitetit të rajonit. Pas bisedimeve me kryeministin Berisha, Gjukanovic takua dhe me funksionarët tjerë të lartë të Shqipërisë, me presidentin Bamir Topin, kryetaren e parlamentit Josefina Topalli dhe kryebashkiakun e Tiranës dhe liderin e opozitës Edi Ramën.